Qabja, shtëpia e Allahut. Si pas asaj që ka dhe gjuar Umi Safie Binti Shejbe, El eslemie ka të reguar. E pyeta Othmanin, që të tha i dërguar i Allahut kur të thiri? Othman i bënd të lhat regoj se i dërguar i Allahut i ka thënë, kam haruar të them që ti heqësh dy brirët, që pash në brendsin e qabës, të ngelur nga periudhe e paganizmit. Iqin ato, sepse në qabë nuk duhet të mbetet gjesend që ti preokupoj njerëzit gjatë faljes e namazit. Amr i bën Saidit, i cili po përgatit të tërgon të ushtar në mek, e bu shurehi i pati thënë, o komandant, Më lejo të të tërgoj një fjalë të pej kam berit, pa që e qofë mbi të që e kam dëgjuar me vesh të mi, e kam mësuar për mëndësh dhe e kam parë me sytë e mi të dërguarin e Allahut, pa që e qofë mbi të, ta thot një dit pas qlirimit të mekës. I dërguar i Allahut, pa që e qofë mbi të, së pari lafderoj dhe falenderoj Allahun madhëri plot, pas ta i urdhëroj kështu. Mekën nuk e bën haramë, të respektuar të paprekshme njerëzit, por Allahu. Për atë që e beson Allahun dhe botën tjetër, nuk është e lejuar, Allah, të derdh gjaka ty dhe të pres drujnët. Të regon Abdullah i bën Amri, e pashtë të dërguarin e Allahut pa që e qofë mbi të duke bërë tavaf vaf, a i thoshte, o qabe, sa e bukur je, edhe sa aromë të mirë në banë, sa madhështore dhe sa e respektuar je. Ibrahimi ishte martuar me haqeren. Pre këti qifti kishte lindur një djallë të cilin e kishin quajtur Ismail. Ibrahimi e mori haqeren edhe birin e ti Ismailin dhe i soldi në mek, duke i vendosur në nënhien e një drurit madhë që gjënde i pak më lartë vendit ku sot ndodhet qabja, dhe pusi i zemzemit. Në ato kohra, përshka këtë mungesës ujit, as kush nuk jeton të në atë vend. Kajerja, e lën aty vetë me një trast me hurma, me një calik ujit dhe me një fosh një endenë gji, i bëri zë Ibrahimit i cili u largua për e tyre. O Ibrahim, ku përshkone për në braktis në një lugin ku nuk ka as njeri e as gjithgjallë? A gjërja vazhdojti për sëriste këto fjalë, por Ibrahimi nuk u këthyët i përgjigjej. Ma në fund, a gjërja pyeti, a thua val Allahut ka ordhuruar të veprosh kështu? Kësa i pyeti, Ibrahimi ju përgjigjë. Po, Allahum ka ordhuruar. Kjo përgjigje e bindi a gjërën e cila tha. Atëhere Allahun nuk do të lejoj që të shfarose, dhe u këthyë e pranë foshnjës. Ibrahimi u nda nga Haxherja dhe Ismaili e u largua prej tyre aq sa nuk mund të shihej më me sy. Kur arriti në vendin e quajtur Senije, e ktheu fytyrën drejt pikës ku sot gjendet Qabeja. I ngriti duart dhe bëri këtë dua. Zoti i kam vendosur disa nga pasardhësit e mi në një luginë të pafryshme, pranë shtëpisë tënde të shendë, që të falin namazin. Prandaj, tërhiqi për e tyre zemrët e një piesë për njerëzve dhe jepu atyre nga frytet e mbaset falenderoj. Me kalimin e kohës, a bashkë me birin e saj Ismailin e hargjua në ujnë e calikve. Nga nevoja për ujnë, a gjerja filloj të kërkonte duke vrapuar e dëshpëruar mes dy kodrave, safa dhe merve që më vonë do të cilësoheshin si i shenja të Allahut, simbolet e tij mbi faqen e dhellë. U ngjit në kodrën Safa, pastaj u kthye në drejtim të luginës dhe me shpresën se mos shikte njerëz, e hodhi vështrimin drejt horizontit, por smundi të shikte askënd. Atëherë zbriti nga kodra Safa. Eci me nxitim dhe droi duke e kapur fustanin që të mos i ngatrohej në përkëmb. E kaloi luginën dhe u ngjit në kodrën Merwe edhe aty që ndroj pak dhe pas se mos shithën do kënd, por as këndë nuk pa. Në këtë mënyrë, me skodrëve safa dhe mërve, a gjerja shkoj dhe erdi shtatë herë, duke u ropatur për gjetur ujë, a gjerja një zë, ja vuri veshin zërit dhe tha, në bëre ta dhe gjojmë zërin tënd, nëse mund të nëndihmosh, nëndihmo, në atë qastë, aty ku gjende i uj i zemzemit, u shfaq një ëngjël i cili po gërmon të tokën me themra ose me kratë ti. Më në fund u doli uj. A gjerja nga uj i zemzemit dhe i dha edhe të birit Ismailit. Më një anë me grushtet e mbusht e enën me uj, më anën tjetër gërmon të një grob që uj të më shkon të kotë. Duke par këtë, Angjeli i tha haqerit, mos u friksoni nga zhdukja. Ja, këtu është shtëpia e Allahut. A të do të ndërtoj ky fëmi me baban e ti. Allahu nuk e shkatron familje në Ibrahimit. Islami në përmjet haditheve 2 Qabja, shtëpia e Allahut Nga i moment ka lumon vite, Ismaili u rritë dhe u martua me një vajzë nga fisi i gjurhumë, Kur erdi Ibrahimi ti vizitonte, Ismaili nuk ishte në shtëpi. Ibrahimi në priti bashkëshortja Ismailit, të cilën e pyeti se ku ishte i biri dhe që hanin në Ajo i tha se Ismaili kishte dalë për gjueti dhe se hanin mish e pinin ujë nga burimi i zemzemit. Atëhere Ibrahimi u lutë kështu. O zoti im, begatoju a ushtimin dhe ujën. Pejgamberi pa që qofë në bitë të duke aluduar për këtë lutje, ka thënë se. Për shkak të duasë i Ibrahimit, ushqimet dhe pijet e mekës janë gjithë një të bolqëm. Me që nuk mundi të takon të të birin i cili kishtë dalë për gju e ti, Ibrahimi u këthu e prapë, kur erdi her në dyte gjeti Ismailin në pjesën e pasme të pusit zemzem duke riparuar shqigjetat. Atere ju dritua Ismailit me këto fjalë. O Ismail, Zotë ytë më ka urdhuruar të ndërtoj një shtëpi për hirtë të ti. Ismaili ju përgjigjë, Në qoftë ashtu shtu atere zbatoj e urdhërin e Zotit tëndë. Por Allahu më ka urdhuruar që në këtë punë të më ndimosh edhe ti, i tha Ibrahimi. Në qoftë ashtu do të ndimoj, ju përgjigjë Ismaili. Ibrahimi bëri me shenjë drejt një vendit të ngritur dhe tha, Ja, Allahu më ka urdhëruar të ndërtoj një shtëpi pikrisht këtu, sepse Zoti i tij ja kishte treguar vendin e Qabes. Babe Bir hodhën themelin e Beitullahut dhe filluan t'ia ngrinin murin pikrisht aty ku u kishte treguar Allahu madhri plot. Ismaili sill të gur, kurse Ibrahim i ndërton të murin. Kur muret u lartësuan mjaft, Ismaili solli gurin që gjendet në me kam ul Ibrahim. Ibrahimi, duke e përdorur si shkallë atë, vazhdoi me ndërtimin e murit. Gjatë punës babë e birë bënin edhe lutje të ndryshme. Në kuranin fisnik, ndërtimi i qabës dhe lutje e bëra gjatë ndërtimit të saj, tregohen kështu. Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritën themelet e qabës, u lutën. Zoti yënë, pranoje prej nesh këtë vepër. Vërtet, ti dë gjonë dhe di gjithë shka. Allahu i madhërishëm, i cili i qaben, dhe më thënë shtëpi në shenjët, bejt ullë haram, e ka bërë shkak që njerëzit të mund të vazhdojnë jetën e kësaj bote dhe atë fetare, në përmjeta jetëve kuranore, ka vënë në duke pozitën e privilegjuar të këti vendi. E pse të mos i dënojë Allahu kur ata e pengojnë vizitën në shtëpinë e shenjtë Qabe, edhe pse nuk janë kujdestar të saj. Kujdestar të saj janë vetëm ata që i friksohen Allahut, por shumica e tyre nuk e din. Krahas kësaj, në ajetet kuranore dhe në hadithet e pejgamberit paqja qof mbi të, theksohet se Mekka është shpallur e paprekshme, haram, nga Allahu madhëri plotë, jo nga njerëzit se as kujt që i besonë Allahut dhe botës tjetër nuk i lejohet të derd gjak në atë zonë. Madje për dere sa i dhujtarët nuk sulmojnë të parët, edhe lufta aty nuk lejohet. Krijuës i yën i madhërishëm, shtëpin të cilit urdhëroj Ibrahimi dhe Ismailit të ndërtonin, ja dedikoj vetës duke cilësur atës si bejti, dëmë thënë shtëpia ime. Madje ka dhënë garanci se janë të sigurt edhe ata që strehohen aty në gjendje luftë. Me këto privilegje, kjo beja është bërë shkak që edhe qyteti në të cilin gjendet ajo të pranohet si i privilegjuar. E bushu rehi, duke dashur ti tërhisht e vrejtjen Amr Ibn Saidit, i cili po përgatitit të dërgonte trupa drejt mekës, i thakështu. O komandant, Më lejo të të tregoj një fjalë të pejkamberit pa që qofë në bitë që e kam dëgjuar me veshët e mi, e kam mësuar për mëndësh dhe e kam parë me sytë e mi të dërguar i në Allahut pa që qofë në bitë, të thot një ditë pas shirimit të mekës. I tërguar i Allahut pa që qofë në bitë, së pari lafderoj dhe falenderoj Allahun madhër i plot, pas ta i ordëroj kështu. Mekën nuk e kanë bërë haram, të respektuar të paprekshme njerëzit, por Allah. Para të që e beson Allahun dhe botën tjetër, nuk është e lejuar Allah të derdhë gjak aty dhe të pres drujnët. Qa si faltore e parë në faqen e dheut për njerëzimin, nga Allah u madhëri plot ofrojët si burim u vzimi dhe bekimi. Me fjalët bëje një vend falje e vend qëndrimin e Ibrahimit, vazhdohet tradita e Ibrahimit, ndërsa me ajetin dhe vizita për haqë e kësaj faltoreje, është dëtyrë për këdo që ka mundësi ta përbaloj rrugën, vijet në duke rëndësia e qabes. Pastaj me ajetin në vijim konfirmohet kjo pozit historike e qabes dhe kërkohet që në përmjet umetit islam, të vazhdohet deri në ditën e kiametit. Pastaj haxhint let pastrojn trupin. Leti kryejn zotimet e tyre dhe leti vinë rrotull shtëpisë së lashtë. Gjithashtu, në Kur'anin Fisnik theksohet edhe rëndësia e shërbimeve në qabe në përmjet këti jeti, dhe pastroj e shtëpin time nga i dhujtaria, para ta që vinë rotullë saj, në shenja dhurimi, dhe për ata që rinë në këmbë, për dhe bie në seqde duke u falur. Pozita dhe vlera e qabes reflektohet edhe në emrat me të cilët është emërtuar. Për shembul, disa prej tyre janë ka betull mua dham, bejtullah, bejtull atik, bejtull haram, e tjerë. Qabeja e cila gëzon një vend shumë të veçantë në mesin e muslimanëve, edhe gjatë periudhës i ignorancës u siguronte privilegje të ndryshme fiseve që shërbenin aty. Kurëshët, të cilët kryenin shërbimet e Qabes, qoftë në jetën tregtare, qoftë në udhëtimet që bënin në vende të ndryshme, përfitonin favore dhe privilegje të ndryshme. Allahu madhëri plot duke aluduar në këtë përkujdesje të tyre, i fton kurëshët në adhurim. Për mbrojtjen që gëzon kurëshi, për mbrojtjen që gëzojnë në uftimet e dimrit e të verës, leta adhurojnë zotin e kësa i shtëpije, qabës, i cili i ushtjena ta në ditë urije dhe i siguron në ditë frike. Mbajtja nën kontroll e Mekës nga ana e kurejshve dhe epërsia që ata kishin fituar në sajtë shërbimit në Qabe, kundrejt njerëzve të ignorancës të cilët bënin tawaf rreth Qabes, të zhveshur lakuriq, u kishte siguruar atyre privilegjin e rrotullimit rreth Qabes të veshur me tesha, si dhe të drejtën që t'i jepnin në rroba për t'u mbuluar gjatë tawafit kujdo që e shihnin të përshtatshëm. Ata që i din favore dhe privilegjet e kurejshve në periudhën e ignorancës qoft në rafshin ndërkomtar, qoft në raportet me s'fiseve arabe, do të kenë shumë të lehtë për të kuptuar surën kurejsh. Shërbimet nda i qabes që kanë zënë fil bashk me urdhrin që u është dhenë Ibrahimit dhe Ismailit, pastrojen i shtpinë time qaben për ata që e vizitojnë, Në kohën e sërgjushit pe i kamberit pa që e qofën bitë, kusaj i bën kilabit, u ka kaluar kurejshve. Kusaj i cili nëzori nga me ka fisin uza, mblodhi në përgjithsin e fisit kurejsh të gjitha shërbimet që nënkuptonin respekt, nder dhe privilegj, si që ishin plotësimi nevojave për të haqinjve, interesimi për mbulesën e qabës, mbajtja dhe ruetja e qelësëve të saj mirëmbajtja dhe riparimi i qabes, si dhe furnizimi me ushqim i haqinjëve të varf. Në kuranin fisnik, theksohet qartë se e qabja është faltoria e parë për njerëzimin, parandaj si pas disa trasmetimeve, thuet se atë për herë të pare ka ndërtuar abdemi ose biri i ti shiti. Gjatë historisë, muret e qabes disa herë janë rënuar, Madje ndonjëherë ndo njëherë për shkak të fatkesive natyrore si përmbytjet, janë shkatruar plëtsisht. Për këtë arsye, qabeja në periudat të ndryshme ndonjëherë është rindërtuar prej femeli dhe ndonjëherë në të janë bërë riparimet të pjeshme. Për shembul, ndërtimi i qabes nga fisi kurejsh, iniciativë në të cilën pejkamberi pa që e qofë mbi të bashkë me gjagjajnë e ti abasin, morën pjesë aktive, ka ndodhur në vitin 605 si pas kalendarit Gregorian. Nga shkëndijet që ran nga temjani që gjendej një qabe, mori flak mbulesa e saj, kështu që nga zjarë i përhapur, qabja u dumtua në atë masa u bëhet detyrueshme të riparohej. Nga ana tjetër, duvejku, robi i liruar i bive të mulej i bënamrit nga fisi uza, Kishte vjedhur arin dhe gjevajire e ndryshme të ngelura që nga koha i Ibrahimit, të groposura branda qabes, prandaj kurejshet, duke e riparuar qaben, dëshironin që pjesën e si për me tambulonin me tavan. Në këtë ko, kur kurejshet planifikonin t'a riparonin qaben, ndodhi një aksident. Një anije në pronsit e një trektari bizantin që barkë materiale ndërtimi, përshka këtë stuhisë fuqishme u shty dretlimanit shuajbe të mekës dhe duke u përplasur me brigjet u bëtso pe qik. Kur morën lajmi në përplasjes dhe coptimit të anijes, Velid i bën mugire morë një shok me vete dhe shkoj në vendin e aksidentit ku bleu u drasat e anijes. Kur e ishet të cilët gjetën material të gatshëm, u morën vesh që ta shemnin e ta rindërtonin qabën si dhe ti bënin një qatimet rasat e blerat.